politika e subvencionimit të librave, me qenë se e përmendëm më herët edhe çështjen e arsimit. Kjo pak ka kriju probleme, dhe më thonë edhe në fillim e kom thonë, kur është fillu kjo grant për dzonca, atëre kom thonë që shkakton pak probleme për komunitetin tonë, sepse nëse i merë për 2 fëmijë, 150 euro, po 160 euro i merë për 2 fëmijë, dhe atëre familja e cila është më asistencë sociale, është të varfër, nuk ja blenë testet këtë fëmijës, jo që i zdonë, po varfria evidente në shpe, dhe aja atëre mundohet që ato pore pak t'i ndonë, nuk besoj që e ndimon familje dhe fëmijën, këto gronde kanë ndimu fort, po mas mirë t'i është di shkolla t'i alpen testet, jo t'i për pare. Pse ka pas mundësi që ato para të shpërdojnë për diçka tjetër për shkak të nevojës? Jo të ke shpërdojnë, po nevoja e ti lështë se komunitetet kër t'i ko 200 euro aj, atëhere mundohet di shka me lane me hek nuk i kompleton dhe shta këtë tekstet. Jo të gjitha rasët, po rasët që të dhe janë tejtë të varfora, ka mundësi me ndonë. E shtesat e fëmijeve, sa pa asistojnë, sa janë? E shtesat janë dvoglët e fëmijeve. Ushtu ashtë ka kemë që ka diskutojmë shtesat, ta është nuk e 30 euro, është shumë pak e në shtesat. Qeveria është deshë në tërmërë për rasët sociale, jo ta është sezona e cila do t'i ndimon kategoritë. Jo t'i ndonë vetëm një herë e 100 euro, po 200 euro, po deri sa të kryo sezona dimrore, t'i ndonë ka 300 euro për familje. Dhe sa është, o sezon t'a është sezon e vdekur e punës. Dhe një numër edhe në përkontinjere, shimi, shumë i bashkë ata që ndodhin, dhe atë punë nuk kanë mundësi më t'a krynë. Asë punë fizike nuk kanë mundësi t'i krynë të cële do në kërkën punë fizike. Por qeveria do t'a është ndonë ngronda për ato familje, për 4-5 mujë, të cilët do të ndimon, më një aspekt të ndimon, sepse budget ka.